Shpëtoni veten dhe të tjerët. Çfarë duhet të bëni që të mos kundërmoni erdhjers? Vështirë të mbjetosh në verë vetëm me një të aplikuar deodoranti në mëngjes. Sa po ta përdorni gjatë ditës, gjithmonë do t'ju duket sikur mbani erdhjers, e ndoshta shqisat nuk ju gënjejnë. Veshjet e ngushta, temperaturat e nxehta ju bëjnë të djersiteni disa herë gjatë ditës. Ndaj ju duhet të ndiqni këshillat që po ju japim në mënyrë që të qëndroni të freskët gjatë gjithë ditës. Aplikoni antidjersën përpara se të shtriheni në darkë. Thajeni mirë lëkurën përpara se të lyheni me deodorant. Mund të përdorni një larës kundër bakterial. Ky produkt mund të vrasë çdo bakter që ndodhet në lëkurën tuaj përgjegjës për aromën e pakëndshme. Mund të përdorni gjithashtu dhe desinfektantin e duarve në mënyrë që sqetullat të qëndrojnë të freskëta gjatë gjithë ditës. Nëse mendoni se djersa juaj është tepër e fortë në darkë, gjithashtu mund të përdorni pak alkool të bardhë si vodka për të sterilizuar këtë zonë.